Filloi java Hajde, hajde. Ha? Ej, çfarë qefi. Çka ka? Arabaxhiku Qoftë për hajër të zotit shpis. Ha! Ule mër zonin. Që të bërë? Që bo mër ti? Kena festën e çlirimit Tiranës, kena festën 17 nëntorit. Për gjithë Ekipit Tiranën. futbollit. Po që... A, me të, ai që ka më ta rraf pas emisionin. Po ne me Partizanin apo njoni me Dinamon, që duhet me thonë. Po kjo është pra problemi që sot me 17 nëntor, ditën e çlirimit Tiranës, duhet bëhen bashkë. Dhe atëherë do të qërohen mirë hesapet. Bëhen bashkë mër Dinamo, Tiranë, më thë 17 nëntori, Partizani, e ku diu çka ka. O njësh. A, për një qytet. Më la ly me. Në një qytet që e ka Po emrin pse na Tiranë. pse na qite nga binot, më pse na acarove nervat që fillim. Ku na Po çka çove, ke më? për zotni? Po ku na çove më ne ishim ke çlirimi Tiranës, Po, ke na- ku na çove më? Si ka mundësi Tham, më do burri. flasim për çlirimin e Tiranës, jo për tifozeri për katë, se më çun. O ti, o ti çun. Ne i tham, faj, s'ka faj. 81 vjet më parë Ja, u s'ka faj. çlirua Tirana. Faj, se ne i tham. Ja. Do flasim për Tiranën, o bluzën ai direkt. Bluzën e Tiranës. Tirana, Tirana qyteti po. Kryeqyteti mi zemra, o zemra vogël. O zemra vogël. 81 vjet më parë u çlirum. Ja morëm gjermanëve nga durt. Fop. Ua. Ja, na e dhanë gjermanët. A vra, jeve ke ke. Tiranë. Më thënë, xhirimet e pak pas ditëve çlirimit ja të ke ke. Sa të bukur kanë qenë. Me, a, po zonja, me zotri, me intelektual. Si sa të bukur, më, si sa të A, bukur, më. çfarë mrekullie. Ja morën Nga gjermanëve lufta për thojt. e përgjakur dolëm fitimtar. O që e ka Reuters, pamjet e Reuters. Po, më, po, edhe është bërë luftë, është bërë luftë, është bërë luftë, re, E, jo. ma kapi çik shife me aviona, si për Tiranës. Sot këto aviona nuk fluturojnë dot, se ka kulla, duhet çik më lart. Okej, okej. Ha? Shive, me kala, me partizana, me me gjitha. pushkë, me gjitha. Tre çereku këtyne partizanave këtu u vranë më mbrapa, po netër mua pe. Pra, ato që se bëri italiani e gjermani, e bon shok të vet i vranë njëri Ja bom ne tjetrin. vetë Nuk i sot. merrni seriozisht fjalët tona. Po ha me pra. Ha? Ja me pra ku e ke. Hajde. Fjalimi kryesor kështu ka thënë, falenderojmë Zotin, tha, dhe fuqitë aleate për çlirimin e pastaj. Kush e tha këtë? Shoku Enver. Jo. Por ne e kemi për detyrë si paralajmëroj. Ha? Uleni bishtin. Ha, të thua. Se në rast se do të hyni në aventura, do t'ju ndëshkojmë me rëndë. Shoku Ha, Enver, të morë se këta çfarë të keqe. njohin vonë, po unë të njoh më herët. Fjalimi ke dajti ka thënë tekstualisht, falenderoj Zotin dhe Pa. forcat aleate për çlirimin e Tiranës. Pastaj dushon Mugosha se ku Dushoni tha, hajde mërgneti, lene mërgneti që më bëti, bukur. Nese gjithsesi atë ke ke, kullat ishin ato kolonat, ë? Të thash kulla. Jo, jo, dhe me thonë ke kolonat, të thash ku po bë mena kulla. Këtu është hotel Dajti, pa ato ishin kolonat atje që sa ishin vepër e bërë nga Ja flamuri amerikan, hajpe. E, po patjetër, po, ka qenë delegacioni, o, Kristian, Amerikani, po, po, po. Në delegacionin e fitores këtu kanë qenë anglezët, kanë qenë amerikanët, kanë qenë gjithë më rea bukur. A dhe më gjithë morsh, ja të ke Të ke. nesër mirë se si u bombe Titon vetëm jeti. Jo, vetëm ai e di. Nëse gjithsesi ta gëzoni fitorje. Hajde urime Tirana, Urime Tirana, sot në fakt është një Tiranë, Tiranë zdashur. një Tiranë expand, si i Jeni thënë popull Shqipër, fantastik. expand, E zgjeruar. E zgjeruar, do të bëm vite në gjë. Jeni popull fantastik, Tirancit janë popull fantastik, ju duam shumë. Ju duam. Okej. Dhe që keni një problem ju Tirancit, dem baba dem. Kërkoni akoma pronat e juja. A më në burri dhe? A po do loven, A do më loven, tashi, do loven. ta po do një loven, vjet do më kanë kalu akoma do një prona më burri dhe? Fiksimet vjetra, A fiksimet vjetra. më në burri, pa lene e pronat të Pelencëve, ku diun çka ka Vlonjatëve, Tropojanëve, Kuksianëve. Do një pronat tash në Tiranë akoma. A më në burri dhe? Fiksimet vjetra. A? Fiksimet vjetra. Janë akat, janë fiksu. Po qysh të bëj unë ta he? Aha, sa be pra, ti po që të bosh në Tiranë. Bukur. Pra, u qirua më këndja. E çliruam asaj mirë. E çliruan se ne ç'bëm. Nese. Dhan gjakun dëshmorët e këtij vendi për këtë vend. A, bravo. Për këtë atdheun tonë. U krijuan barikadat atje, se është rruga barikada. I thojnë akoma rruga barikada. Po si jo, mo, rruga barikada. Apo, Po si jo, jo. ke non kaçë, Po si jo. po apo kanë Po, aty vun barikadat. Po, aty vun barikadat dhe gavroshin mbi barikada, është simbolika e revolucionit të Parisit, kupton? Nga atje e morëm edhe e çliruam këtë vend. Në fakt një llafe, siç merren njerëzit këtu tek ne, që donin t'ju jepnin nacionalistëve, domethënë Ta mbani nacionalistët, ta mbanin ata. ta inglis, ta amerikan të E, këta. këta, më dhe pro këtyre. Pastaj nuk e di se thanë, jema jo, le ta morin komunistat. Çudi e madhe pra. E morën komunistët. E morën. E morën E morën. komunistët edhe Shqipëri paçe me lule. Ma që merri ma punë të gjithë, më mos i hyni aty muhabeti. Thjesht sot jemi të çliruar. Nga kush? Nga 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 gjermani, nga italiani, nga të tërë. Të tërë këta. Ka zbërthej jeleku se kom hongër mirë drekë. Lal sot ti ke kontrapedal fare. E kom me ty këtu, jo me atë atje. Fillu për çlirimin e Tironës, fut fute ekipin e Tironës. S'tha mi m'çliru nga gjermani, nga italiani dhe kongën e Lalit. S'e mor vesh fare se çka ke sot. Edhe ky një nga forcat që u largu me luftë nga Tirana është. Gjermani i fundit, iku çka ka ky gjë. Ka një vit e gjysë që ka ikur. Atëherë, pa ka dhe një lajm tjetër të bukur. Një lajm shumë të bukur, se historia vërtet shkruhet herë pas here, kohë pas kohe, kuptohet, kur ka historian, jo si këtu ke ne që tre çereku janë bullgare, rumunë. Jo, që e shkruajnë vetë. E shkruajnë vetë, po. Miq të nderuar, në emër të gjithë atyre që punuan, në fakt dua t'i falenderoj me një duartrokitje shumë të madhe. Sapo u hap Sapo u hap kapitulli 6. A, tha se kanaçja, ha? Ica, nuk e di si qeket. Pse qekeni kështu sot mi non? Po sapo u hap kanaçja. Po një, një, një realitet tjetër këtu tek ju. O zoti mos hapim dot kanaçja. Kapitulli 6 Si quhen këto? Il ritorno dhe... Jo, jo, kap... Kapituj, progrese, kapituj progrese. Që quhen kapituj progrese? Po, kapitujt. Kapitujt? Po. Për të hyrë në? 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 Në BE pra mër Gentian, në Europë. Ah. Teknologjia! E, po që kujton ti? A, sa bukur. E, po nuk do rrimë në radhë shu, i albanezi ose në EU. U hap kapitulli 6. I 6. Edhe i fundit. Dëgjoje. Për mua, natyrisht, sepse jam ti që është jetë. Do të fryni qiririn? Do të ishte e padrejtë që të fryja qiririn. Ore se s'di gjë, ka bërë Rama 6 vjet se s'po. Ja, ma le të gjej mandate. E thot ai vet. Unë jam 6 vjeç, po kjo është ah, kapitulli 6 pra për këtë gjë. O zot ç'a njerëz. Po pse më vlla gjitha duhet të shpjegoj. Ka bërë 6 vjeç, po thashë. Po jam burrë 6 vjeç Rama. Me bjegrën në bar. Qiririn pa Majlindën dhe Adean këtu. Okej. Hajde një goca në fakt për këto dyja dua një duartrokitje, ë, me thënë drejtën. Pa për te shaka. Maje, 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 stop videon. Një duartrokitje shumë fort. Këto dy gocat janë punëtore me vërtet, ë. Këto dy gocat janë vallai nona. Lum ky që i kam staf. Lum ky. Ecim. Bravo, goca, oke. Mirë po sigurisht, si, si në këto raste, fryve tortën dhe... Pa, iku. Ik, pra të gjë, ik. Kjo është. Tashi mu më bo që ka bi thika që presin tortën në plak. Ajo e modhe, ajo e modhja tavoline? Për atë tortën e vogël? Ma kapi çik thikën. Ora, me kapi çik thikën më dorë? Thikë, ma kap çik thikën, ça thikë. A, thikë, a thikë. Kaq torta, u thika, u Okej. Më pëlqen. Tashi që u hapën, lere, kalem në gjë. Tani që u hapën 6 kapituj, Gentian. Do thotë që kemi punë për të bërë, apo ja. I herë duhet i herë duhet i mbyllim. Që të mbyllësh mër? Po, gjithë to që janë hapë duhen mbyll. Si që i ka kjo të zëmë në meq? Po, po, më plak. Gjashtë kapituj. T'i hap Europa, po. tashi do të m'i mbyll. Që, që apë se pas kemi pune? Pa, pa, pa. Pse Europa... Po pse më fal. Urdhë, ha. Po ishte kaq torta, thuti? Po ti ishte për të hyje? Thotë po, Europa, ja ku i ke gjashtë kapitujt, ose një nga gjashtë kapitujt, Mbylli tashi të gjitha. Pa, qa të të mbyll mbylli. Qa të mbyll. Po val, po s'mund të festoj kjo me një tortë kaq mërti të shi profesor. A, dhe është vetëm hapja. Sa sheshi Skënderbe, tortë. A, mendova se është... Hapin ato. A, vetëm hapja. Duhet i mbyllim ne. Pra ne tashi do lexojmë, do studiojmë, do plotësojmë pika, A-ja, B-ja. Zh-ja, F-ja, G-ja. Një ka çik. Ka kohë. Ka çik punë, do të thotë për nesër. Mos u merr me atë muhabet. E rëndësishme është që u hap kapitulli 6. Po 91, po 91 kena fillu ka kohë. Jo, jo, një sekond, një sekond. Se kapitulli i parë, i dyti, i treti, ka, më thotë tek i gjashta, ato pan tek ne diçka që është interesante. Që na i kanë hapur. Edhe hapen. Tash që të jemi sinqertë. Hapja është shenjë shumë e mirë. Hapja është shenjë e mirë. Po. Patjetër që po. Mbyllja është Detyra jonë, ja, mbyllja është detyra jonë. Le të shtrëngohemi të tërë, ta, ta mbyllim. Dikush mbylli derën, dikush dritaren. Dhe po korrent, edhe mbyllim. Mbyllim për drita, se s'ka, s'ka drita. Një, okay. E, kthehemi pas pak, qëndroni aty. 067 220 88 88 Denonconi me video çdo gjë që ju duket e padrejtë, sepse gazetarët më të mirë investigativë jeni ju.